dhe të lutem çfarë informacionesh ka nga ky fshat në cilin ndodhesh? Atëherë ndodhem në fshatin kuq të njëjtisë Guri i Zi, pjesë e bashkisë Shkodër, ka prezencë uji në Banesa, tashmë është uji Shkodër edhe brenda shtëpive dhe janë forcat ushtrisë që janë duke operuar brenda zonës me mjetet e tyre për të bërë të mundur evakuimin e banorëve. Ne kemi qenë brenda fshatit në një prej operacioneve të ushtrisë, besoj i pari për ditën e sotme, duke parë evakuimin e banorëve, por edhe banesat nën ujë, tokat po ashtu nën ujë. Disa largohen nga banesat. Sa banorë janë evakuar deri tani? Po, sepse po ndjekim edhe pamjet nga evakuimi, po. Janë rreth 70 banorë. Në rrugën e parë, nëse mund ta quajmë kështu, me ushtrinë që kanë bërë, cilët janë evakuar në këto momente që flasim, sepse ka patur edhe gjatë mbrëmjes, gjatë natës së djeshme, që janë evakuar të tjerë në kuq, por edhe në zona tjera të bashkisë Shkodër, në pjesët e izoluara, në fshatrat e izoluar nga uji, në mënyrë që të mos rrezikojnë, janë larguar. Por ka edhe prej atyre, cilët nuk lëvizin nga banesat e tyre, për shkak se kanë shtëpit, kanë paktit, dhe kanë të vështirë dhe kanë qëndruar aty, dhe pse ju është bërë thirrje në fakt që të largohen, kanë preferuar që të qëndrojnë. Fakt në këto zonë ku jam unë, nga momenti i parë kur kam ardhur, është e qartë që ka një shtip të sipërfaqes të tokave me ujë dhe ujë. Në këto momente rrjedha ujit është shtuar nga momenti kur kam ardhur në mëngjes dhe besoj po ashtu edhe në zona tjera situata vazhdon që jetë problematike. Ndërkohë në fshatrat ndryshëm, i tillë është edhe fshati Kuq ku ndodhesh, a ka patur emergjenca shëndetësore dhe që ka qenë e pamundur për shkak të rrethimit nga uji apo asnjë emergjencë nuk është shënuar të paktën deri tani? Personat e sëmur janë larguar nga banesat e tyre, gjatë mbrëmjes së djeshme kanë qenë 2-3 persona të sëmur, të cilët janë evakuar, pra janë larguar. Bashkia Shkodër ka vënë në dispozicion disa mjedise të saj për të strehuar këta banorë që të lënë banesat e tyre. Ajo që duhet thënë është një mjet i ushtrisë këtu në Kuq ka rënë në kanal, patmirësisht nuk ka ushtar të lënduar apo forca të lënduar, por për momentin mjeti ka mbetur i bllokuar në anë të kanalit këtu në fshatin Kuq, pra ka qenë mjeti i parë që ka hyrë mjetet e larta të ushtrisë në tentativë për të shkuar në ndihmë banorëve, ndoshta duke mos të njohur shumë mirë zonën, mjeti ka përfunduar në anë të kanalit dhe është e vështirë për ta nxjerrë paktën deri që të largohet uji dhe kanë ardhur mjete tjera të ushtrisë për të ardhur në ndihmë banorëve dhe për të bërë të mundur evakuimin e tyre. Senat, faleminderit për informacionin. Faleminderit. Mirë, kjo ishte një përmbledhje situatës deri tani me Shkodrën dhe